26 nëntori 2019 do të mbahet me hend si një ditë tragjike në qytetin e Durrësit, I cili u prek më së shumti nga tërmeti I kësaj date. Në nderim të atyre që humbën jetën, të rinjtë e forumit rinor të Partisë Demokratike në Durrës kanë përkujtuar këtë tragjedi. Ata kanë ndezur qërinj për të nderuar shpirtrat e atyre që humbën jetën. Sot kujtojmë viktimat që nuk jetojnë më. Por ka akoma viktima të gjalla të cilve u janë shkatëruar shtëpit nga tërmeti dhe janë akoma në mes të katër rrugve. Shpresa e tyre vetme është propaganda qeveritare në për media që nxjerrin një herë në vit disa dhjetra shtëpi që gjasme u bën, ndërsa mijëra familje janë akoma në mes të katër rrugve. Me këto ritme, shtëpi do të rindërtohen në vitin 2100 në mandatin e 44 të rilindjes shkruar në një postim në faqen e tij zyrtare në internet, kryetari I forumit rinor të Partisë Demokratike në Durrës, Artjon Barjamaj. Ata rikujtuan mbrëmjen e djeshme dhe viktimat e autobusit që ndodhi në Bullgari. Shqiptarët e Maqedonisë ishin ndër të parët që na erdhën në ndihmë kur na ra tërmeti. Shteti u dorëzua, kamionët e tyre na ndihmuan dhe na mbajtën me bukë. Minimumi që duhet ishte bërë ishte të shpallej ditësie kombëtare, shkruan Barjamaj.